Kush është te dyert? Na, na jemi po. Jeton, djem. Çka u kthyt kaq herët? A kryt punë? Kurgjo, babë. U kthym. Nuk e shkrepëm asnjë plumb. Folni more? Luan, çka u bo? Nuk shkoi puna mirë a? Jo, babë, e gumë Gëzimin. Kena m'u nis apet mas dy dite. Gëzimi ka një plan ma të mirë. A, se paska pasë risk ka qenë. Po kena me kry këtë punë. Edhe koka bo mirë, pregaditum edhe ma mirë. Luan, mos u mërzit djali jem. Kena me kry këtë punë. Veç durim. Shkova s'flaj se e lodhë dhe te. Hajdeni edhe ju. Hajdeni brenda.